Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ju duhet vetëm pak mjaltë dhe largoni të gjitha papastërtitë nga fytyra juaj. Në ditët e sotme, kujdesi për fytyrën është kthyer në një sfidë të vërtetë, pasi papastërtitë gjenden kudo. Nuk ka shumë rëndësi nëse keni fytyrë të yndyrshme, të thatë apo mikse. Problemet me lëkurën mund të jenë gjithnjë prezente. Për të shpëtuar nga to me siguri, ju ofrohen me mira mënyra çdo ditë, por jo të gjitha prej tyre janë efikase. Këtu do të shpëtoni një herë mirë nga papastërtitë, aknet apo problemet të tjera, ndaj mblidhini përbërësit dhe aplikoni në fytyrën tuaj. Përbërësi që do t'ju duhen janë një lugë gjelle kos, një lugë gjelle mjalt, një lugë gjelle turmerik dhe një lugë gjelle vaj ulliri. Përgatitja: zgjidhni një enë të thellë dhe shtoni brenda të gjithë përbërësit duke i përzier mirë, në mënyrë që të formohet një pastë një traçme dhe pa kokriza. Aplikoni ato me duar në fytyrë të pastër dhe deri në fund të qafës, dhe lërni të thahet për 15 deri në 20 minuta. Më pas, sipas dëshirës me anë të një pambuku, shpëlani fytyrën me qumësht, duke hequr kështu edhe maskën e krijuar. Mbajini qumështin në fytyrë edhe për 5 minuta të tjera dhe më pas lani fytyrën me ujë të bollshëm si zakonisht. Këtë hap mund edhe ta evitoni duke e shpëlar fytyrën direkt me ujë, pasi maska të jetë tharë në fytyrë. Kur duhet të aplikoni, këtë trajtim bëjeni të paktën 2 herë në javë ose disa herë në muaj. Do të vinë një rez bardhje të lëkurës, largim të akneve në zonën e fytyrës dhe qafës gjithashtu, por edhe balancim të yndyrës së tepërt. Përbërësi më rëndësishëm në këtë trajtim është padyshim turmeriku. Kjo erës vjen që nga shafrani indis, është një pluhur i verdh i pasur me shumë antioksidant. Kështu që përveç se largojnë toksinat dhe papastërtitë, ju ndihmon edhe në rinin e përhershme të fytyrës. Kjo erës do të stimuloj promovimin e kolagenin, elastinës, të cilët janë element kyç në mbajtjen e një lëkure të re dhe të shëndetshme. Mjalti, kosi dhe vaji ullirit po ashtu njihen për vetitë e tyre antibakteriale dhe shumë kurative. Këtë mask është mirë të aplikoni pasi të dilni nga dushi, kur poret e fytyrës janë të hapura. Vlera dhe veprimi i saj mbi lëkurë do t'ju mahnisin. Vetëm për një orë, maska me mjalt për fytyrë rrezatuese, panjolla, rrudha apo puçra. Mjalti është një përbërës shumë i dobishëm, që mund të gjendet në çdo kuzhinë. Ëmbëlsia e tij natyrale e gjen atë në shumë receta, por gjithashtu mund ta përdorni si pjesë e regjimit tuaj të bukurisë për të marrë disa përfitime të lëkurës. Ju mund të bëni një mask fytyre të përjafshme, duke përdorur mjalt dhe duke kombinuar atë me një ose dy përbërës të tjerë. Katra hapa kryesor të përfshira në këtë recetë. Ju mund të ndiqni këto hapa dhe ta bëni këtë mask një herë në javë. Mjalt dhe lëng limoni, pastrues për heqjen e pikave të zeza dhe pikave të bardha. Do t'ju duhet një dyta lukë qaj mjalt, një lukë qaj lëng limoni, një lukë qaj sheqer kaf. Përzini të gjithë përbërësit, tani zbatohet mbi fytyrë dhe përdorini për të shtresuar lëkurën. Përdorni pastrim për 5-6 minuta. Shtrini butësisht rreth undës dhe zonës të mjekrës për të hequr pikat e zeza dhe pikat e bardha. Mjalti ka veti antibakteriale dhe antifungale. Lëngu i limonit ndihmon në pastrimin e thellë të poreve. Me përdorim të rregullt lëng limoni do të ndihmoj për të reduktuar pamjen e poreve të zgjeruara dhe gjithashtu e bën lëkurën të duket e ndritshme. Mjalt me mjell gram për heqjen e qelizave të lëkurës së vdekur. Do t'ju duhet një lugë gjelle mjalt,
Një luk gjele 1000 grami, disa pika ujë të rëndafili. Përzieni mjaltin së bashku me millin e gramit. Nëse pastrimi është shumë i trash, atëherë shtoni disa pika ujë të rëndafili. Aplikoni në fytyrë dhe lyeni lëkurën për 5 deri në 6 minuta. Shpëlani duke përdorur ujë të thjeshtë. Mielli i gramit është një përbërës shumë i zakonshëm i përdorur në disa mjete të bukurisë. Kjo për shkak se ajo ka përdorime të shumta. Ajo mund të përdoret për të hequr qafe që lizat e lëkurës së vdekur, të pranishme në sipërfaqen e lëkurës. Mielli i gram ka një cilësi të grimcuar që ndihmon për të kapërcyer këtë problem, duke pastruar thellë lëkurën. Mjalti ka mjaft përfitime të shumta për lëkurën. Ajo ka veti antibakteriale dhe mikrobiale. Dimon për të mbajtur poret të pastra. Masazh. Masazh me mjalt dhe vaj kokosi, hidratues për lëkurën. Do t'ju duhet 2 lukë gjele mjalt dhe 1 lukë çaj të vaj të kokosit. Shtoni vaj në kokosit në mjalt dhe përzieni mirë. Pas lyrjes të lëkurës, përdorini këtë mjalt dhe përzirje të vajt në lëkur dhe masazhoni lëkurën për 10 minuta. Fshijeni duke përdorur një pecet të lagësht. Mjalti është shumë i mirë për të hidratuar lëkurën dhe për ta ushqyer atë. Ndihmon në bërjen e lëkurës. Ka një efekt ndriçues dhe kjo e bën lëkurën të duket e pastër dhe plot shkëlqim. Vaji i kokosit është gjithashtu shumë i dobishëm për ushqimin e lëkurës. Ajo absorbon lëkurë për të shtuar përfitimet e saj dhe ndihmon në shërimin e lëkurës së thatë. Përmban një ndyrna esenciale për lëkurën tuaj. Maskat e fytyrës janë mjaft të domosdoshme për kujdesin ndaj lëkurës, pastrimin e saj dhe ndihmon në jetëgjatësinë e saj në mënyrë të shëndetshme. Ne kemi zgjedhur t'ju ofrojmë sot përbërës që secili prej jush mund t'i siguroj pa vështirësi dhe mund t'i aplikoj vetë mbi lëkurë. Një përbërës shumë popullor i gjithanshëm dhe i mirë për lëkurën është mjalti. Nëse do t'a hidratosh, t'a pastrosh apo t'a bësh lëkurën të shkëlqej, thjesht eksperimento duke përzier disa përbërës. E vërteta është që keni nevojë vetëm për 2 lukë mjalt. Disa kombinime me mjalt janë të shpejta dhe të lehta, si ky me mjalt dhe vaj kokosi. Gjithçka që ju nevojitet, thjesht përzieni të dy përbërësit dhe kaq që duhet për të hidratuar lëkurën. Nëse dëshironi të pastroni poret, mund të provoni mjalt dhe limon. Nëse doni që fytyra juaj të shkëlqej, provoni mjalt dhe kos. Një tjetër mask me mjalt që nuk duhet të anashkaloni është mjalt, kanell dhe sot buke. Veçanërisht nëse ju keni probleme me fytyrën tuaj, të tilla si akne, puçra, rrudha apo lëkurë that, apo edhe pikat e zeza dhe të bardha. Përbërësi i dytë është domatja, e cila ruan lëkurën nga plake dhe nga radikalet e lira. Rigjeneron qelizat e dëmtuara, nga rrezet e dëmshme të diellit dhe nga darson procesin e formimit të rrudhave. Plot me acide frutor, ajo eliminon qelizat e vdekura në lëkurë dhe pikat e zeza që gjenden në të. Përbërësit e saj gjenden gjithashtu në disa preparate që përgatisin lëkurën për ekspozimin në diell. Me jo më pak rëndësi është përdorimi i saj për aftësitë purifikuese dhe riekulibruese. Lëkura që përfiton më shumë nga trajtimi me domate është padyshim lëkura i ndyrshme, pasi me aciditetin e saj ajo përthan ose parandalon prodhimin e tepërt të saj. Merrni vetëm tulin duke hequr fara dhe lëngun. Aplikoni në fytyrë dhe mbajni për 20 minuta. Kjo maskë është e thjeshtë dhe me efekte me njëhershëm. Edhe duart mund të bëhen më të bukura me domate. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!